më vëllaj. Po lani më vëllaj durt e ta hajmë kajlipe më vëllaj, ta marim do dje më vëllaj. Përshëndetje profesor. Bukur fat. O, salim të ri. Përshëndetje profesor. Urime festa madhe shqiptarve. Falënderturime edhe juve 28 nëntori. Inshallah po po. Urime më vëllaj. Vëllaj, urime më vëllaj. Po naftojnë, profesor! Po profetiruar! E atur është sofer se do valzojme, do këndojme, do kallim për këtë fest, më vlaj! Hajde, hajde! Urdo, më vlaj, urdo! Urdo, profesor! E, profesor! Pa vëzrit nga jugën, nga veriën, nga gjithë Shqipëria, na në rumë venin qëtu, afër sofrës. Po në sofrë, vërtet, na kanë vënë kryesisht shumicën e librave tua. Po, një pjesë. Një pjesë, nga 52.000 e ke, se një biblioteke tonë bëhat me. A, arkivohet? Qka arkivohet? Arkivohet edhe konga, profesor, në... Po, egzistojnë arkivat e folklorit, arkivat etnografik, jo vetëm konga, por zdo krimtari gojore arkivohet, në tashë su jëmë kryu edhe arkivat audiovizuele. Audiovizuele, edhe audio dhe video. Video dhe audiovizuele që janë arkivat veçantë, përveç dokumenteve të shkruara, ta një arkivat edhe po digitalizohen dhe me qëllim të mbrojtës dhe shfryzimit më të letë. Dhe shfrydzimit, urdo. A ka mënësi më në knu kongën bolë të arbrit që shë ke knu këtë në herë? Bashk! Bashk! Kërë më shëfshim po drum, profesor. A, va, t'ja një shumë mërësime. Sa, dhe 5 vjetira më shëfshim po drum e festunis. Po, japja mërlajt, japja! Hajde, pranajim, tajim. E, po, atjere! Hajde! Vëshme që në bilbil, bilbil, klumë goja, në duartë të bitit ma dhe klumë goja, vaj. Pala da jem, unë ka këthim bëropa, që këtë në herë. Atë këmë këthim bëropa. Bravo të ku. O vlajt ka këthim dhe për para. Ja, ja, bëropa, pa thamë se për para për shia. Po mirë për vlajt. Po fëllë vlajt. Po sa bukur fletë. Të shkristën mërë vlaj e ti nga Komorani, që ashtë kjo punë kështu? Ja ka plumë pishë jashtë. Por vlajt... Mirë! Por vlajt, se e ceki ka për mirë që jam nga Kishnareka, ja këtu i kam edhe shkollën finore. A Kishnareka? Edhe unë isha në zënë si këta një ditë vishë këta, s'ka gjenë profesorat të drejtori. A jo, a? E këta a jenë vanusi sonë të ti? Jo, vlajt, jo, të vlajt. Pa, këta shi. O, profesorat.